Zëvendës kryeministri i Kosovës Ramiz Gelmendi thot se sa herë që Serbia ha procedura të tilla, siç është rasti Ramush Haradinajt, ka për qëllim destabilizimin politik të vendit. Sipas tij, ndalimi i kreut të AK-s është padrejtësi e madhe e shkaktuar ndaj shtetit të Kosovës. Këto komente zëvendës kryeministri i vendit i bëri në një deklaratë për radio televizionin Besa në pyetjen se a ka rrezik për destabilizimin e situatës pas ndalesës së Ramush Haradinajt. Gelmendi nuk e sheh fajtore Franca në këtë rast, por e sheh vetëm në rolin e zbatuesit. Arçë Serbia hap si procedurash, qëllimi i saj është destabilizimi edhe politik edhe ekonomik i vendit. Prandaj edhe kjo ndalim i zotit Haradinaj që është një padrejtësi e madhe që po shkaktohet edhe ndaj vet Haradinaj, po edhe ndaj vet qytetarëve të Kosovës dhe njerëzve që kanë luftuar për pavarësinë dhe lirinë e Kosovës. Por ne do të punojmë, do të ecim, vazhdojmë vazhdimisht të punojmë në mënyrë që të përballojmë sfidat që kanë më ndodhur. Pra Serbia gjithnjë ka me qenë një shtet jo miqësor ndaj Kosovës dhe gjithnjë ka me qenë ka me vepruar në kundërshtim me interesat politik dhe ekonomik. Sot ndoshta është duke funksionuar në dëmtimin e interesave politike, në të ardhmen sigurisht që ka me qenë pengesë dhe synimi i saj me pengue zhvillimin ekonomik. Ja, nuk e kisha thonë, Franca është një shtet mik i cili për fat keq duhet të bëj prej e një vendimi të Interpolit që duhet sigurisht ta zbatoj, ai ka një gjyqësi të pavarur, nuk është, më thonë, Franca është shtet mik i joni dhe besoj që francezët besojnë në gjyqësinë vetë në drejtësinë ndërkombëtare dhe sigurisht që do të jetë në funksion të lirimit të zotit Haradinaj, për arsye se zoti Haradinaj nuk ka asnjë vepër që duhet të mbetet aty. Por ndryshe mendon deputeti Haxhi Shala, i cili ndalesën e Haradinajt e sheh si sulm ndaj integritetit të pavarësisë së Kosovës nga shteti i Serbisë, e që po i qet në pozitë palakmueshme edhe vendet mike të Kosovës, në këtë rast Francën. Shala vlerëson se derisa flitet se kjo çështje është politike, atëherë me këtë veprim Franca tregon se ka luajtur rolin e miqësisë që ka pasur më herët me Serbinë. Nuk mund të themi Franca ka rënë në provokim të një elementit ose të një institucionit, si që është ashtë Interpolit, listat e Interpolit, të cënë është e dytyrush moment që dhejzën ato alarmet e Interpolit për listat e njerëzve të kërkuar nga Interpolit, Serbia është antarë e Interpolit, aja e ka kryer një punën e vetë, por këtu në parlament sa u thanë që nuk është çështje drejtësisë, por është çështje politike. Mos e është çështje politike, mund të themi që prapë Franca e ka luajt rolin e miqësisë edhe në ka pas më herët me Serbinë. Haradinaj u arrestua të mërkurën e kaluar në aeroportin e Vazelit nga policia franceze, në bazë një urdhër arresti të lëshuar nga autoritetet e Beogradit në vitin 2004 dhe që prej asaj dite mbahet në gjendje burgimi. Krimet në fjalë sipas autoriteteve serbe janë kryer ndaj popullatës civile në zonën e Dugagjinit që ishte nën përgjithësinë e Haradinajt.